cili është kuptimi për ne demokratët, është që Shkoda kur nuk është përkull para arrogancës pushteteve. As para arrogancës diktaturës, as para arrogancës pushteteve në tërsi. Dhe kjo e bën lëndimin dhe sëmbimin edhe më të madh. Jam i bindur për ju, për bashkëmoshatarët tuaj, për qytetarët e Shkodrës, për demokratët e Shkodrës, por t'jeni të sigurt edhe për ata të cilët, si më thënë, nuk janë banorë dhe nuk e ndjejnë në mënyrë të përditshme, por e shohin Shkodrën si një standard, si një etalon. Kështu që kur më thanë për këtë mundësi bashkëbisedimi, kur më ftuan për këtë mundësi bashkëbisedimi me ju, me thënë drejtën pata një reflektim të thellë. Duke pas parasysh këtë rrethan, e cila më duke në pamje të parë është njësoj si në gjithë Shqipërinë, po siç e thashë Shkodër, unë e ndjej të paktën, jam i bindur që nuk e kam subjektive këtë ndjenjë. Ky lëndim është edhe më i madh. Çfarë duhet të them, një reflektim pata një pra moment kur thash me veten time çfarë si bëhet, domethënë me ardhmën e Shkodër mas 14 maj. Po ishte një ndjenjë. Dhe kur e mendoj, më thoni nëse kam gabim. Edhe kur lëndohesh, edhe kur je i lënduar, edhe kur të sëmbon diçka, nuk ka rrugë tjetër përveç se të përballesh. Të përballesh me lëndimin, të përballesh me shkakun e lëndimit.